Jemi këtu së bashku me kolegun Zotin Rexhepi, drejtori i policisë surgore të Kosovës. Pasi ndërmjet dy drejtorëve të përgjithshëm policive, është bërë një marrëveshje bashkëpunimi për patrullimet e përbashkëta gjatë sezonit turistik. Sot është ditë e parë që fillojmë patrullimet, kështu që jemi duke prezantuar shërbimet e përbashkëta, të cilët do patrullojnë në akset rrugore të rrugës Kombit, territorin e Lezhës dhe të Durrësit, ku është dhe fluksi më i madh i qytetarëve kosovarë që frekuentojnë Shqipërinë, qoftë gjatë sezonit turistik, që është një numër mikosterushëm, por edhe gjatë gjithë vitit. Shërbimet do konsistojnë kryesisht në rritjen e parametrave të sigurisë, por edhe menaxhimin e trafikut. Pasi në këtë periudhë, siç e përmenda më parë, ka një fluks të jashtëzakonshëm të qytetarëve në Kosovë që frekuentojnë zonat turistike të Shëngjinit, Velipojës, po dhe Durrësit. Prandaj është menduar që këto akse rrugore do patrullojnë nga patrullat përbashkëta. Përveç se do ndikojnë bashkarisht në rritjen e parametrave të sigurisë dhe menaxhimin e trafikut, kjo do shërbej më së miri për të dy shërbimet tona dhe për shkëmbimin e përvojave, për komunikimin dhe për njohje më të plotë të metodave dhe praktikave të punës të ndërmjet dy policive rrugore. Ne si Policia e Kosovës do të ndër vite kem bashkëpunu dhe kem ofruar mbështetje sidomos gjatë sezonit turistik, referuar numrit të qytetarëve qoftë atyre do thotë që kalojnë pushimet në sezonin e veror, mirë po tani Shqipëria është bërë ta quajmë vizitë ditore e shumë qytetarëve të Kosovës dhe për këtë qëllim do thotë bashkërisht të ndikojmë që përmes njësive tona patrulluese, përmes njësive të përbashkëta, të ndikojmë në ofrimin e sigurisë rrugore, në rregullimin dhe lehtësimin e qarkullimit, sidomos në ato zona ku ka më tepër ngarkesë në trafik, ato që përmendën edhe drejtori, sidomos rruga nga Milotin drejtim të Lezhës, Shëngjinit apo Shkodrës, pjesa tjetër që bëj me Durrësin. Andaj edhe kësaj radhe Policia e Kosovës ka ofruar me gjitha kapacitetet e nevojshme, qoftë të burime njerëzore por edhe logjistike, do thotë që të jemi këta dy muaj bashkëpunim dhe në patrullim të përbashkët për të ofruar siguri dhe për të shpëtuar sa më shumë jetë që është e mundur. Periudha e sezonit turistik veror, që përkon me këtë periudhë kryesisht koriku gushti, është një periudhë shumë e ngarkuar për policinë rrugore, pasi ne kemi një fluks të jashtëzakonshëm mjetësh, sipas analizës që kemi bërë si policë rrugore, janë rreth 1.200.000-1.300.000 mjetë që qarkullojnë në akset rrugore, kryesisht në akset që lidhin me zona turistike, kështu që ka nevojë për një menaxhim më së të mirë nga shërbimet e policisë rrugore, së pari për rrugë sigurta dhe së dyti për menaxhimin e trafikut aty ku kemi ne pengesa që për shkak të fluksit të madh të mjeteve, krijojnë rradhë të gjata në trafik dhe momente dhe bllokime. Prandaj si detyrë parësore ne kemi sigurinë, por një rol të veçantë merr menaxhimi i trafikut për të shmangur bllokimet në akset rrugore. Për këtë ne kemi bërë një plan të detajuar, kemi bërë një detajim të gjithë shërbimeve dhe gjithë pikave kryesore ku janë problematikat, qofshin këto njollat zeza që janë për aksidente rrugore dhe njollat e kuqe ku kemi rëndesë trafiku. Dhe shërbimet e Kosovës bashkë me shërbimet tona do konsistojnë kryesisht në këto njolla, ku dhe prezenca e policisë do jetë më e dukshme. Ne vazhdimisht e kemi përmendur që shërbimi i policisë rrugore prioritet ka sigurinë rrugore, nuk ka asnjëherë ndëshkimin, por në raste kur ne do kemi shkelje të dukshme, është më së natyrshme që të ndryjmë edhe ndëshkim pasi prioritet është jeta e përdorësve të rrugës. Prandaj bëj thirrje çdo qytetari, çdo përdorues i rrugës, gjatë sezonit turistik të jetë i vëmendshëm në respektimin e gjithë normave të përdorimit të rrugës, pasi jeta është më e rëndësishme se gjithçka, por të jetë vëmendshëm edhe për të shmangur ato akse rrugore dhe orare ku ka trafik më të rënduar. Shpresoj rastin që të gjithë të pjesëmarrësit trafikut rrugor, qoftë vendor, qoftë edhe qytetarët e Kosovës që kalojnë rrugën në territorin e Republikës së Shqipërisë, të kujdesen fillimisht do thotë të respektojnë kufizimin e shpejtësisë, poshtë të përshtatin shpejtësisë me kushtet e rrugës. Tani kur po flasim që do të ketë ngarkesa, kërkoj nga ata do thotë që të jenë shumë tolerant, sidomos në lokacionet apo segmentet rrugore ku mund të ketë sidomos kolona apo varte automjeteve. Poshtë të kërkojmë do thotë nga ata që të përdorin rrymën e sigurisë gjatë lëvizjes dhe në njëjtën kohë mos të përdorin telefonin mobil gjatë vozitjes. Duke respektuar rregullat, do thotë fillimisht do të jenë më të sigurt për veten, familjen e tyre dhe për të gjithë pjesëmarrësit në trafikun rrugor. Ju dëshirojmë do thotë edhe kësaj vere të kalojnë sa më mirë që është e mundur në pushimet të cilat do t'i kalojnë në Shqipëri. Faleminderit shumë.